Franco Mazlum. Now stay here with me. Asuya. Jueti. Mamal! Alë më mëngjes, keni thirë në ambasadën Schengen Visa, unë në një? A këmë thirë në isjals? Pastrojni në herë këtë ambasad era mykë. Une jetoj vetë. Am fajt, nuk ujme të një mu. Jo, për matuj, jo, li, shkon vetaj, të ka shkrimon. Ibrahimi, jo, mëne, Ibrahimi Banullës. Ibrahim, s'ka ko ke ri? Suse. Shko me lirë, mësë mështë i të përmë qërë. Qështu gjysh, që unë pëta demonstroj njërë unë, ty, ti pa thimë. Eje që ka që ljop, apo që kishkrimi mi qinë erë? E para, une ljop nuk jom, edhe ti veç pe fli që ishë gojën tonë dhe pe kalzojsh kulturën e shpis tonë nëse unë mu s'kushtosën në bojshë.